gjatë rivarimit të 150 të dëshmorve, krerët të shtetit përplasën për kufit. Haradinaj thot se do t'imbrojnë kufit, qofte dhe nga Hashim Thaçi. Javën e ardhshme nisi intervistimin nga Komisioni Hetimor për dobimin e 6 shtetasve turqë nga Kosova. Pritet të intervistohet edhe presidenti Thaçi. Dhoma e posaçme e Gjykatës Supreme ka mbetur e bllokuar tash 3 muaj, janë grumbulluar mbi 21.000 lëndë. Minjera e magnezit në Dubovës të Vushtrisë pritet të funksionalizohet së shpejti pas një kontrate me një investitor polak. Nobelin për paqe këtë vit e fitoi një ginekolog që po ndihmon gratë e dhunuara dhe një e mbjetuar e skllavrisë seksuale të ISIS-it. Përshëndetje shikues të nderuar, jemi bashkë me lajmet e mbrëmjes. 158 dëshmor janë rivarrosur në Marinë të Skënderajt. Në ceremoninë shtetërore, krerët institucional u përplasën për kufit. Derisa presidenti Thaçi sërish përmendi korrigjimin, kryeministri Haradinaj tha se dëshmorve që po rivarrosen sot u kanë borxhë mbrojtjen e kufive. Madje Haradinaj mes rreshtash ka thënë se nëse është e nevojshme, kufit do të mbrohen edhe nga vetë presidenti Thaçi. Me ceremoni shtetërore janë rivarosur 158 dëshmorët e zonës së Drenicës. Në këtë kompleks, tashëtutje do të pushojnë edhe eshtrat e tre heronjive, Ilas Kodrës, Muj Krasniqit dhe Abeden Regjës. Me një vendim të presidentit, ata të premtën u shpallën heronjë të Kosovës. UÇK-ja ishte projekti politik dhe ushtarak më i suksesshëm, tha presidenti vendit Hashim Thaçi. Ai shfrytëzoi edhe këtë ceremoni për të folur për bashkimin e Luginës me Kosovën. Dhe në kadrë të marrëveshjes për korrigjimin e kufive, korrigjimeve historike përfshirë dhe bashkimin e Luginës e Preshevës me Dvegjët dhe Bujanosit me territorin e Kosovës. Por këtu më njëherë ju kundërpërgjigj kryeministri Ramush Haradinaj në patronatin e të cilit është organizuar ceremonia. Çfarë borxhi tjetër ju kemi këtyne që kanë ra për liri, është e thjesht, ju kemi borx me forcu lirin, ata për cilën ata kanë ra, me forcu shtetin, me u forcue si popull në ekonomi, në politikë mëshme, tjashme, me rujt Kosovën, me rujt në teritorin e vetë, edhe kufit e vetë, me rujt pa prekshëm prej kurkuj, qoftaj këtu me ne qoftë që tërkon. Mbrojtja sovranitetit të vendit nuk mbeti pa u përmendur edhe nga kryetari i kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli. Ai theksoi se është çështje ditësh kur Kosova do të formojë ushtrin. Po presim shumë shpejt një vendimarrje të cilën kuvendi i Republikës Kosovës, a çështje ditëve, a çështje jave, do ta kemi atë transformimin e do të thoja ushtrisë ndërtare të Kosovës në ushtri të Kosovës. Ndërkohë, kreu i komunës së Skënderajt, Bekim Jashari, tha se kishte dhënë detyrë vetes që të kujdesej për ata që kishin dhënë jetën për liri. Gjatë fjalimit të tij, Jashari falenderoi me emër shumë persona, por jo edhe presidentin dhe kreun e kuvendit. Nuk mund të lejoja të më lejon të ndërgjegjja ime, që të qëndroja në atë karrige në zyren time, ndërsa varret e dëshmorëve të mos dihen se ku janë, pa trajtimin e duhur institucional. Zhvarimi i dëshmorëve kishte nisur në qershor për të përfunduar më 31 korrik të këtij viti, ku në fazën e parë janë zhvarosur 112 mbetje mortore të dëshmorëve nga varrezat e Polacit, ndërsa 101 prej tyre u rivarosën në Marinë. Në Vushtre janë rivarosur 2, në Landoviz 2, në Klesh 1, 5 në Shtime dhe 1 në Ferizaj. Në fazën e dytë janë zhvarosur trupat e 53 dëshmorëve nga fshatrat e Drenasit dhe Skënderajt dhe janë rivarosur në kompleksin memorial në Marinë. Shefja e Inspektoratit Policor të Kosovës do të jetë para e intervistuar nga Komisioni Hetimor për dobimin e 6 shtetasve turqë nga Kosova. Pasaj, në list janë edhe 23 emrat të tjerë, prej shefit të shtetit e deri te halka e fundit që mund të ketë pasur lidhje me rastin. Të mërkurën do t'jetë intervistimi i parë që Komisioni Hetimor do t'i bëj shefës e inspektoratit. Presidenti Hashim Thaçi, kryeministri Ramush Haradinaj, kryeparlamentari Kadri Veseli, shefi i AKI-së të tjerë udhëheqës e institucionesh janë në listën e atyre që do të intervistohen nga Komisioni Hetimor Parlamentar, lidhur me dëbimin e 6 shtetasve turq nga Kosova.
Ata nuk do të mund të zgjedhin të jenë apo të mos jenë në karigën e dëshmitarit, sepse në të kundërtën, komisioni do të kërkoj nga policia të sjellë ata me forcë për të dëshmuar. Të mërkurën do tjetë intervistimi i parë, kur para deputetve do tjetë shefja inspektoratit policor. Po ligji për hetim parlamentar i obligon institucionet që ti përgjigjen ftesës komisionit. Ma djekanin e në ku thot që në rrasë se nuk përgjigjen, atër lejnë regullat e kodet procedurës penale të Kosovës, që i bjen, janë të detyruar me, them kushtimisht, mund kërkojmë ne që edhe policia të sjellë ata, sepse hymë në një proces tjetër, ato të mosgatdijshmërisë për dëshmi, dhe mosgatdijshmëria për dëshmi, më pas konsiderohet vepër penale. Selmana e si institucionin më problematik e sheh AKI-n. Duket se ky institucion do të na paraqes problem që ne përfundimisht ta heqim, them, edhe mjegullën e fundit. Por do të bëjmë përpjekje maksimale që gjithçka që ndodh të jetë transparent. Selmana i thot se takimet e komisionit do të intensifikohen, e përveç të mërkurës, një tjetër intervistim nga lista që e kanë do të ndodhë të premtën e javës që vjen. Si pas ti, fundi i nëntorit duhet i gjeja ata me raport për fundimtar për këtë qështje, derisa është i bindur se komisioni do të zbartë të vërtetën e dobimit të 6 shtetasve turq, veprim ky që është konsideruar si shkelja më e madhe të drejtave të njeriut. LDK-ja po punon që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme, ka thënë kryetari i kësaj partie, Isa Mustafa. Ai ka shfaqur frikën se PDK-ja mund të bëjë marrëveshje të fsheta dhe manipulime. Në zgjedhjet lokale të vitit të kaluar, LDK-ja doli bindshëm parti e parë. Të gjitha sondazhet e këtij viti po ashtu flasin se kemi besimin më të madh të qytetarëve. Por kjo nuk e mbron LDK-n nga marrëveshjet e fsheta dhe manipulimet që mund t'i bëjë PDK-ja në zgjedhjet e ardhshme, ka shkruar Mustafa. Ai ka shtuar se LDK-ja nuk do të bëhet pjesë e dialogut, as e ekipit presidencial dhe as e ati qeveritar, ndërsa ka premtuar se do të punoj për të rrëzuar qeverin. Në fund, ka thënë se LDK-ja ndanë bindjen e pjesës dërmuese të qytetarëve të Kosovës, se qeverisja e tanishme e vendit është dëmshme për Kosovën dhe ardhmërin e saj. Autoritetit regulativ për komunikime elektronike dhe postare me 31 tetor do t'i duhet të vendos, ose t'a shtyja fatin për operator të telefonisë mobile që të nisin përdorimin e kodit 33, ose t'i sankcionoj. Kjo pasi që dy operatore telefonik nuk janë të gatshëm ende për zbatimin e vendimit, për çka kanë kërkuar që të shtyhet ky afat, për herën e dytë brenda një viti. Dy operatorët e telefonisë mobile Vala dhe EPCO kërkuan një veçshtyrje të afatit për futje në funksion të kodit të ri telefonik, por të njëjtat kanë dështuar sërish. Kodi plus 33 nuk do të jetë i gatshëm për përdorim në fund të këtij muaji, ashtu siç ishin pajtuar palët. Burimet të koavizionit kanë konfirmuar se operatorët kanë kërkuar edhe një vet afat për ta futur në funksion të plot kodin telefonik. Me gjithë këtë, kryetari Autoritetit Regulativ për Komunikime Elektronike dhe Postare thotë se operatorët kanë bërë hapa para drejt përdorimit të këtij kodi. Do të bëjnë hapa të mëdhej në drejtim të zbatimit të plot të kodit deri me datën 31 tetor. Nëse mbetet ndonjë element i vogël i si rezultati sfidave të arsyeshme, ne jemi të gatshëm ta trajtojmë. Megjithatë, operatorët kanë bërë hapa të mëdhej në drejtim të zbatimit të kodit deri me datën 31 tetor. Gashi gjithashtu thot se gjatë gjithë kohës ka marrë shkresa nga ana e operatorve lidhur me vështërsitë dhe sfidat që kanë hasur. Kemi pranuar disa shkresa nga operatorët në të cilat janë përshkruar sfidat e tyre që kanë para arritjen e këtij afati. Kemi vendosur që nga java ardhshme të kemi edhe takime individuale me operatorët dhe t'i shohim ato sfidat, t'i praktikisht t'i analizojmë bashkërisht edhe me ta, dhe do të vim të një vendim i arsyeshëm. Edhe në Telekomin e Kosovës në një mënyrë e pranojnë se vështirësi do të jenë gati deri në fund të dhjetorit, ashtu siç u ka përcaktuar Arkepi. Duke marrë parasysh se ky implementim nuk varet vetëm nga resurset teknike të Telekomit të Kosovës, por varet edhe nga asistenca teknike e partnerëve ndërkombëtar, tash për tash është e pamundur të parashikohet përmbushja e afatit të caktuar kohor nga ana e Arkep.
Në operatorin tjetër telefonik, IPCO, zyrtarët për informim nuk kanë thënë asgjë se nëse janë gati apo jo, me arsyen se personi përgjegjës është jashtë vendit. Sidoqoftë, në rast se operatorët deri në fund të këtij muaji nuk e përfundojnë këtë proces, atëherë sipas Arkepit i presin sanksionet me mjete. E dënimet në bazë të ligjit kapin shumën nga 150.000 euro e më shumë. Vala dhe IPCO vazhdojnë të shpenzojnë shuma të mëdha të parave, për shkak se shfrytëzojnë kodet e huaja telefonike nga Slovenia +386 dhe Monaco +377. Është arrestuar sot në Prishtinë e dyshuara për përfshirje në vrasje që kohë më parë kishte ndodhur jashtë Kosove, kanë bërë të ditur burime të policisë së Kosovës për këtë vënë. Mund të konfirmojmë se sot në Prishtinë, pas veprimeve operacionale të njësiteve relevante policore, është arrestuar një femër e cila dyshohet se ishte përfshirë në një rast penal që ka ndodhur kohë më parë jashtë Kosovës. Të gjitha veprimet e motutjeshme lidhur me rastin do të ndërmerren në konsultim dhe koordinim me prokurorinë kompetente, kanë thënë këto burime. Këtë voja merr vesh se e arrestuar është Suzana Zogjani. Koha piknet dje kishte njoftuar për një vrasje të një burri që kishte ndodhur në muajin shtator në Francë. Policia franceze kishte thënë se e dyshuara kryesore për vrasje është bashkëshortja e të ndjerit që, siç thuajnë nga zyrtar policor francez, ishte kthyer në Kosovë. Tashë e 3 muaj mbetet e bllokuar dhoma e posaçme e Gjykatës Supreme. Mbi 21.000 lëndë kanë mbetur në pritje që projektliqi për këtë institucion të kalojë edhe në lexim të dytë. Komisioni për legjislacion pritet që javën e ardhshme të formojë grupin punues për shqyrtim dhe amandamentim të projektliqit, ndërsa kryetarja Albulena Haxhiu draftin aktual e konsideron diskriminues dhe në disfavor të punëtorëve. Kanë kaluar 4 muaj prej seancës së fundit të mbajtur në dhomën e posaçme të Gjykatës Supreme, e gati 3 muaj që asnjë vendim nuk e ka nxjerrë ky institucion. Me përfundimin e mandatit të gjyqtarëve të Uleksit që ishin pjesë e kësaj gjykate, përveç mungesës së tyre, dhomës së posaçme i duhet ligji i ri për t'iu kthyer funksionaliteti. Në lexim të parë, projekt ligji ka kaluar në seancën e 12 korrikut, e megjithse pritet që së shpejti të sillet edhe për lexim të dytë, një gjë e tillë ende nuk ka ndodhur. Vënesat vetëm po e vështirësojnë punën në dhomës së posaçme, që ka një numër prej mbi 21.000 lëndësh në pritje. Është kërkesë më e shpejtë edhe apel i kryetarit të dhomës, po edhe gjyqtarëve këtu që sa më shpejt që tjetë e mundur, Kuvendi i Kosovës duhet ta vënë renditë ligjin e dhomës posaçme dhe ta aprovon edhe në lexim të dytë dhe kësaj tash bllokon këtë gjendje që e kemi, që vërtet gjendja është e mirë. Megjithëse sipas kryetarit të gjykatës, në një numër të madh lëndëve është punuar në ndërkohë, por sërish për asnjërin prej tyre nuk mund të nxjerrë vendime, derisa bën apel që ligji të hyjë në fuqi sa më parë. Edhe ish-punëtorëve të ndërmarrjeve publike, kontestet dhe cilëve janë në mesin e lëndëve që trajtohen në këtë gjykatë, bllokimi i dhomës së posaçme po u sjell mjaft telashe. Të zhbllokohet situata dhe të fillohet të punohet me kapacitet të plotë. Jo për shembull të grumbullohen sa mijë lëndë, se ajo nuk është në favor të askujt, as të qeveri, as të punëtorve, po është një disfat, një mos përgjësi mund dhe me qujt, nga të gjithë ne, që këtu gjana nuk përkryen. Komisioni për legislacion pritet të mbajnë mbledhje javën e ardhshme, ku si pas kryetare se këti komisioni, Albulena Haxhiu, pritet të formohet grupi punues për shqyrtim dhe amandementim të projekt ligjit, dërsa Haxhiu ka shfaqur pa kënaqësinë me draftin aktual, cili si pasaj nuk është në favor të punëtorëve dhe është diskriminues. Ka pasur padrejtësitë shumëta në procesin e privatizimit dhe gjithnjë në korist të punëtorëve, as dhoma e posaçme nuk ka sjell drejtësi deri tani, përkundrazi ka legjitimuar padrejtësitë privatizimit të egër e neoliberal, andaj duhet jemi të kujdesshëm gjatë amandamentimit, ka thënë për këtë vend deputetja Haxhiu. Minjera e magnezit në Dubovë së Vushtrisë pritet të funksionalizohet përsëri. Këtë do ta mundësoj një investim prej 5 milion eurosh nga kompania polake Bisek. Kryetari i komunës së Vushtrisë ka thënë se ky investim do të mundësoj hapjen e mbi 100 vendeve të reja të punës.
Një prej minierave më të vjetra të Kosovës, miniera e Dubovcit në Vushtri, do të funksionalizohet përsëri. Këtë do ta mundësoj kompania Bisek nga Polonia me një investim prej 5 milion eurosh në 7 vjetet e parë të operimit me të. Sipas kryetarit të komunës së Vushtris, Gjafer Tahiri, ky investim do të mundësoj krijimin e mbi 100 vendeve të punës. Ky investim është një prej investimeve më serioze private në fushën e minierave, jo vetëm në Vushtri, por në tërë Republikën e Kosovës. A i ka shtuar se në këtë pjesë të Vushtris nuk ka asnjë lloj aktiviteti ekonomik, prandaj ky investim do të jeti mirëse ardhur. Qeveria e Kosovës tashme ka miratuar shpronësimin e pronave të banorve në këtë zonë, ndërsa ata shprehen të kënaqur me këtë projekt. Çdo investim që bëhet në çfarëdo sferë dhe kudo që bëhet, është i mirëse ardhur. Edhe investimi që do bëhet në minierën e Galicës do të jetë i mirëse ardhur për shtetin, për komunën. Jemi të kënaqur me këtë realizimin e hapjes së kësaj miniere. Fshatra Dubovc e Galicë njihen për pasurimin e rale. Me rifunksionalizimin e kësaj miniere do të rifillojë prodhimi i magnezit. Miniera e Dubovcit ka qenë funksionale deri në vitin 1964. E drejtuar nga anglezët, kjo minierë ka qenë e njohur për prodhimtari shumë të lartë të xhejes së magnezit. Nga prerja ilegale e drujmëve, po pson edhe Parku Nacional Bjeshkët e Nemuna. Në këtë zonë, prerësit ilegal frekuentojnë rrugët të cilat i shmangën në laurës për kontroll, por që shpien direkt në fshat. Megjithatë, drejtori i parkut Fatmir Morina thotë se gjendja është përmirësuar ndër vite. Përveç varmaleve të Gollakut, prerjes së drunjëve janë nënshtruar edhe Bjeshkët e Nemuna. Agjencia për mbrojtjen e mjedisit kishte marrë vendim për prerjen e drunjëve në këto bjeshkë nga zona publike dhe ajo private me nga 12 metra kub për familje. Por kjo kishte shkaktuar prerjen e rreth 100 metrave kub dru pa leje. Megjithatë, rojet e terrenit tregojnë prerësit legal, por dorin rrugët dysore të cilat të shpien direkt në fshatra, e të cilat tregojnë se rallit të kuenton. Rrugët legale janë kryesisht në rajonin e Vokshit dhe të Strelcit, ku ato rrugë kryesisht shfrytëzohen ko pas kohë prej prerjesave ilegal, në mënyrë që më shmangë kontrolla dhe kanë takimit me pontorë të zyrtarë të cilë janë nërguar për mbrojtjen e terrenit. Këto rrugë kryesisht vetëm gjatë kohës natës. Por këtë arsye, kryetari i komunës Bashkim Ramosaj thotë se kishin raportuar edhe në komunë. Si pasoj kishin daluar prerjen e drunjëve në zonat publike. Kemi reduktu këta fatkore, kemi shkurtu për arsye sepse nuk ka shku krejt procedura kështu. Ka qenë pak edhe në ndërgjegjin e qytetarëve të cilët nuk i kanë marrë krejt drutë e thata dhe momentin e parë kur ne kemi dëgju dhe ne u kanë argumentu sidomos prej rojëve të parkut që po prehen edhe drutë njoman, ne kemi intervenu dhe kemi nalë këtë furnizim. Por këtë ka hedhur poshtë drejtori i Parkut Nacional Fatmir Morina. Madje Morina thotë se nuk është raportuar për prerje drunjësh në mënyrë ilegale. Ne ashtu e kemi edhe si praktik edhe nga vitet e kalume, ne fillimisht furnizojmë qytetarët me druzjarin nga pronat publike, nga pyjet publike dhe kemi ndërprerje sepse kemi konsideru se është mjaftushëm dhe po besojmë si qytetarët kush e ka pas mendin është furnizuar me mazërsore, ndërsa tani deri me 31 tetor u lejohet për norë privat të shfrytëzojnë të drejtën sipas ligjit. E sipas shoqërisë civile, ndalja e përdorimit të thengjillit ka ndikuar në rritjen e prerjes së drunjëve. Bjeshtë të deçonit janë në radhë të parë cak i këtyre prerjeve, qofshin legale apo ilegale. Edhe pse është pak ndoshta absurde pse në bjeshtë në parkun nacional, po nëse bëhet një prerje tamën profesionale, besoj se ka drumë edhe për nxemje, po ka drumë edhe që të mbesin këtu. Lusha i thotë se ndikim ka pasur edhe orari gjatë i punëtorve që ruajnë pyjet, gjë që po ul produktivitetin e punës. Këto bjeshtë përbëjnë 63.000 hektar tokë, për të cilët përkujdesen 20 roje natyre. Protestë masive kanë paralajmëruar për të hënën operatorët privat të transportit publik në Prishtinë. Në një njoftim për media, ata thonë se nga ora 10 do të mbliden para objektit të komunës së Prishtinës për të kundërshtuar futjen e autobusve publik në linjat e tyre, apo pjesërisht në për rrugët ku ata operojnë.
Si pas tyre, linja 6A është para falimentimit, pasi që komuna ka futur linjen 1 në përpjesët ku ata operojnë. Ismet Halitin nga shoqata e operatorve privat ka thënë se qeverisja Ahmeti është më jo bashkëpunuasja deritash. Me gjitha të, kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti në një intervist për emisionin 038 ka thënë se linjat private është më mirë t'i lënë protestat e të bëhen gati për konkursin që do të dalë për operator privat e në të cilën ata do të mund të fitojnë të drejtën për të operuar në pjesë ku nuk do të ketë autobus të trafikut urban. Është e pa kuptim të kjo, sepse ne fillimisht mendojmë për të mirën e qytetarëve dhe është komuna jo që vendosë se kush dhe ku do të operoj. Në këtë rast, përparësi ka kompania publike dhe tërë kjo është pjesë e reformës dhe ne nuk do të ndalemi, ka thënë Ahmeti. Intervistën e plot mund ta shihni nga ora 20. Qysh nga viti 2013 është premtuar se stacionet e autobusve urban në kryeqytet do të pajisen me tabela njoftuese për orarin e udhëtimeve, por edhe më tutje, në asnjë stacion nuk mund të gjesh një të tillë. Qytetarët duhet të presin deri në 30 minuta për arritjen e autobusit, madje kërkojnë edhe vendosjen e pritoreve të reja. Komuna e Prishtinës thot se ky problem do të filloj të zgjidhet qysh në fillim të vitit 2019. Tabelat me orarin e udhëtimit në për stacionet autobusve urban u premtuan nga Shpend Ahmeti qysh në kandidimin e tij të parë për kryetar të Prishtinës. Në stacionet e trafikut urban në për kryeqytet ende nuk ka tabela, të cilat do të njoftonin udhëtarët që përdorin transport publik me oraret e autobusve. Përderisa premtimet për vendosjen e stacioneve të reja në kryeqytet u bën para 5 viteve, qytetarët edhe më tutje po presin në hapësira jo të destinuara për stacione. Mungesa e këtyre tabelave qytetarëve po u avështërson qarkullimin. Ankohen se po lodhen nga pritjet e gjata, pa e ditur se kur do të vi autobusi. Është problem për autobusa na bjen me prit ka gjysore, ka 20 minuta, 10 minuta. S'kan kërfar orari të saktum që me orë, me pas orari, qdo stacion me pas orari nuk e kanë. Duhet të ketë vend për stacion, të ketë një strehim, një streh, kus do t'i kapë shiu, bora, të reshurat, edhe të shenot orari i nisjes, orari i mbrimit, stacioni fundit, stacioni fillimit. Qytetarët kërkojnë që tabelat me linja dhe orare të qarkullimit të vendosen në për stacione, e madje edhe të krijohen pritore të reja, për arsye se mungojnë shumë të tilla në pjesët ku janë të nevojshme. Ata madje në rast të vonesës së autobusit, detyrohen të udhtojnë me vetura ilegale që operojnë në kryeqytet. Na paraqet pengesë ose vënohem ku kem cakun më mri ose jesëm të prit, ose më marrë në i taksë, na duhet më marrë taksë nëse vjen këtu me kohë. Ndërkaq komuna e Prishtinës tër këtë vonesë arsyeton me faktin se po bëhet një plan i ri për trafikun urban e që realizimi i tij do të fillojë qysh në fillim të vitit 2019. Veç kësaj, thonë se edhe tabela digjitale do të vendosen në kuadër të planit të ri për trafikun urban. Ne nuk kemi investuar në harta dhe në stacione, përderisa ende nuk dihet se nga do të shkojnë linjat e reja, ku do të jenë stacionet e reja, dhe sigurisht se hartat do të ndryshojnë, për shkak se nuk do të jenë të njëjta me ato që kanë qenë deri tash. Ne kemi në plan që me që autobuset e rinë kanë GPS, hartat të jenë digitale. Komuna e Prishtinës së fundi është pajisur me 51 autobus të rinë të trafikut urban, ndërkaq në plan parashihen të zgjurohen gjithsej 160 të tillë për të mbuluar nevojat e kryeqytetit. Shkolla e futbollit në kryeqytet është hapur, Open Fun Football School, organizim ky i Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit. I pranishëm në ceremoninë e hapjes ishte edhe kryeministri Ramush Radinaj, i cili tha se më e mira e kësaj shkolle është se i bashkon të gjithë, shqiptar, rom, serb e turq. Kryeministri të pranishmeve u është drejtuar edhe në gjuhën serbe.
Uroj hapjen e shkollës Open Fun. I falenderoj organizatorët. Fakti se janë fëmijët e gjithë popujve është një porosi që duhet të afrohemi për të jetuar bashkë. Sporti nuk një kufi, tha Haradinaj. Punimet e nisura nga komuna e Pejës po bën penges për banoret e lagjës Rrokaqielli. Thonë se nuk janë kundër punimeve, por vetëm po kërkojnë që të mos u pamundësohet qasja në hyrjet të tyre. Zyrtaret komunal mbrojnë projektin duke thënë se është për të mirën e qytetarëve. Investimet të cilat po i bën komuna e Pejës në lagjën Rrokaqielli po përcillen me ankesa nga banorët. Ata shprehen të pakënaqur me projektin që komuna është duke e zhvilluar, thonë se shtyllat e vendosura para ndërtesave po ua bëjnë të pamundur hyrjen e veturave në rastet emergjente. Kemi kundër barikadave, ne jemi kundër mos me bloku hymjen. Tu ka njerëz me kolica, këtu e njerëz që në shmumpi kancerit, edhe këtu është hymja emergjente. Edhe ne kemi obligim mos me helon me ne bloku hymjen emergjente. Ditë më parë, banorët e kësaj lagjeje kanë protestuar dhe i kanë larguar shtyllat e antiparkingut. Kemë dalë direkt në protesta. Krejt komplet komuniteti kemë dalë protesta, kemë bloku, krejt pejë kemë bloku. Kemë dalë me kjerë me bloku të lakë, deri sot meret vendim i hek të barikada. Ndërka shefi i kabinetit të kryetarit, Durim Sheremeti, thotë se ky projekt është duke u bërë për të mirën e qytetarëve e jo për të pamundësuar lëvizjen e tyre. Ankesat e banorëve të asaj zona aty kanë fillu, masi që ka fillu, të thotë implementimi këti projekte, po gjithçka që komuna Pejës është duke bërë është në planifikim edhe është në të mirë qytetarëve, sepse lëvizja e lirë dhe qarkullimi i vetura, po gjithashtu edhe këmësor është në prioritet komunës. Ky projekt është para parë të filloj para 3 vjetësh, por për arsye të pengesave procedurale nuk është realizuar ende. Si zakonisht, për fund ju kujtojmë kryetituit. Gjatë rivarimit të 150 të dëshmorve, krerë të shtetit përplasën për kufit. Haradina i thotë se do t'i mbrojnë kufit, qofte dhe nga Hashim Thaqi. Javën ardhshme nisi intervistimin nga Komisioni Hetimor për dobimin e 6 shtetasve turqë nga Kosova. Pritet të intervistohet edhe presidenti Thaqi. Dhoma e posaçme e Gjykatës Supreme ka mbetur e bllokuar tash 3 muaj, janë grumbulluar mbi 21.000 lëndë. Minjera e magnezit në Dubovë së Vushtrisë pritet të funksionalizohet së shpejti pas një kontrate me një investitor polak. Nobelin për paqe këtë vit e fitoi një ginekolog që po ndihmon gratë dhunuara dhe një e mbijetuar e skllavërisë seksuale të ISIS-it. Këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion. Ju vazhdoni të klikoni në portalin koha.net për lajme të tjera. Faleminderit për vëmendjen dhe miru pafshim në interaktiv.